Kështu që me gazetarin ton Arment Pire do të marrim më shumë informacion se si po shkon kjo stinë. Ai është zhvendosur në një prej zonave bregdetare të kryeqytetit dhe do ta tregoj pak tani për vështirësitë që pasin rroi vërtuesit e bregdetit, por edhe se si ka qenë situata me këto incidentet e ndryshme apo edhe me humbjet e jetëve, me çfarë kam parë, me çfarë kam lexuar, nuk e di nëse jam i sad, kemi pak më pak raste se sa vitet e kaluara, të paktën lajmet tonë shumë, nuk e di nëse është e vërtet. Arment, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, ju përshëndesim nga Kolemi. Në fakt, rastet deri tani fatmirësisht janë në rënje sa i përket vitit të shkuar. Vitin e kaluar kemi pasur të paktën nga raportimet e media më tepër fatkesisht viktima, ndërkohë që këtë vit duket edhe urojmë që të mbyllet shumë me më pak jetë të humbra në det, ku kryesisht kanë qenë arrest kardiak. Së bashku me Fatmirin, unë jam pozicionuar pikërisht në festimin e ndjesë, jam e festimin, instruktor pjesë e federatës së vrejtuesve të plazheve por dhe shpëtimit në ujë, për të parë se si po operoni aktualisht festim, sa i përket gjithë kontrollit të vijës bregdetare. Si jeni shpërndarë sa i përket ekipeve tuaja? Atëherë, përshëndetje, ne në çdo qytet bregdetar dhe liqenor kemi ekipet tona që merren me pjesën e trajnimeve dhe certifikimeve të vrejtuesve të plazhit. Thuajse në 90% të territorit është mbuluar me vrejtues plazhit. Të gjithë subjektet e kanë si detyrim ligjor, duke shtuar edhe kontrollet që po zhvillohen nga institucionet përkatëse që ta kenë të punësuar një vrejtues plazhi. Sa është situash distanca ku duhet të jenë kullat e vrejtimit? Në kullat e vrejtimit nga njëra tjetra duhet të jenë një distancë 80 metra mbi linjare. Dhe në thujse në të gjithë Shqipërinë është e njëjta distancë që është e plotësuar me vrejtuesin e plazhit. Në fakt, për të bërë një serim, ju punsojni nga subjektet apo nga ministria? Pra, kush e ka detyrimin që të ketë një kujdestar që ruan pushuesit? Atëherë, në bazë të një vendimi të Këshillit të Ministrave, 171, është i detyruar biznesi i cili e merr në dispozicion rënën për të që ta punsoj administruaj për të punësuar një vrejtues plazhi. Mbasi lidh një kontakt me federatën dhe ne ja sugjerojmë një ngadiemët që ti marri. Si ka qenë kjo pjesë e bizneseve? Kanë përqafuar gjithë të nisën dhe këtë detyrim fakt ligjor, pra ka biznese ndoshta që edhe refuzojnë? Nga vitet që po flasim për shkak edhe të eksperiencës, ka vite që janë të fokusuar dhe po e marrin, por si vjet është shtuar më shumë kërkesa për vrejtuesin e plazhit për shkak se edhe kontrollet janë dhe më të shpeshta dhe po merren më seriozisht me situatën. Sa i përket gjithë trajnimeve dhe vështirësive që ju hasni sa i përket shpëtimit të jetëve në plazh, cilat janë sfidat tuaja më të mëdha? Atëherë, nga sfidat tona më të mëdha janë sepse të pushuesit nuk është na i respektojnë nëse i gjojnë këshilla që ne japim, sidomos mosha e tretë, e cila ne japim një këshill që po vajte deri në orë 11, është më mirë që mos futeni në ujë ose të edhe kur të futeni ta përshtasni trupin për një moment të dur, për të futur brend. Arrestet kardiake, pasi si vjet kemi pasur mbi 4 raste që janë arreste kardiake sapo ka pasur një kontakt me ujë, për shkak të temperaturës e cila jep shkaqet aty. Këshilla e parë është që duhet freskojmë një parë brakisht. Këshilla e parë është që freskimi deri në 7-8 minuta para se të futemi dhe të futemi në mënyrë graduale në ujë dhe jo për një herë. Po sa i përket të rinjve cilët janë më entuziast, kërkojnë të lajnë në thellësi, aty çfarë rreziku është? Një nga problemet më ndaja është në momentin që ne kemi dallg ose valët janë shumë ndaja. Atëherë të gjithë kanë ata shifin ose kënaqësinë që duajmë me valët. Duajmë me valët. Po, por harrojnë që rreziku më i madh është pjesa e luetjes me valët. Pas, sepse valët, dalgët janë mjet transportues dhe mund të kenë shumë materiale që i kanë marrë nga thellësit dhe i sjellin dhe mund të kemi edhe raste çarjes ose goditje. Pastaj është edhe fenomeni që Adriatiku e ka të zakonshëm krijimin e gropave ose vorbullave që të marrim me vete dhe aty ndodh pastaj rasti i mbytyjeve që kanë ndodhur vitet e shkuara. Por si vjet deri në këto momente thjesht na kanë dëgjuar me pak disiplinë. Mendojmë se do arrim nivelin e duhur. Është pak natyrë shqiptare kjo, mos po, bindja e thyrja rregullave? Normalisht si shqiptar që jemi të gjithë, kemi qef që të thyejmë pak rregullat. Sa i përket deteve, kush është si thua më i menaxhueshmi më mirë? Adriatiku, Joni? Të gjithë mësoj janë njësoj, për menaxhimin. Nuk është se kanë një problem për menaxhimin. Thjesht është që pushuesit duhet ndjekin këshillat e personit i cili është aty për të siguruar jetën e pushuesve. Trajnimet që bëhen për certifikimin e punonjësve, ne shohim që një kolegu juaj është në orarin e punës, që s'u ndaj trajnim të tillë. Çfarë marrin si trajnime, domethënë sa i përket gjithë anës përgatitore për të shkuar jetë? Shikoj, ne bëjmë trajnimin praktik, që do thotë në pjesën e trajnimit ne i bëjmë gjitha me duar, që nga dy luftimet e gjitha, që edhe nëse ndodhet në një vend dhe nuk është në vendin e punës, ai është detyruar të japë ndihmën e parë. Pastaj kemi edhe ndihmën e parë që është në tokë, që ndihma e parë mjekësore, deri në arritjen e ambulancës.
distanca ose le themi largësia e personit që mund të jetë duke humbur kontrollin e notit ndikon tek pjesa e përqindjes së shpëtimit, pra çfarë ndodh në momentin kur ju evidentoni që një person nuk është duke notuar por duke u zhytur. Po, atëherë, thuajse të gjithë e kanë mësuar edhe nga praktika edhe nga të gjitha që domethënë rastet më të shumta të mbytyjeve ndodhin ndërmjet bregut të parë dhe dytit sa kalon. Kështu që nuk është në një distancë shumë e madhe, është diku ke 5-60 metra dhe çunat e kanë aq aftësi sa të vënë ti marrin dhe të nxjerrin. Shpëtimi këtë rast është maksimal? Është maksimal, shpëtohen. Thuaj se nuk ka ndodhur asnjëherë që të ketë rast me fatkeqësi vdekje në këtë situatë. Rastet më të rrezikshme janë këto, të cilat krijojnë grupa thise, pra kur janë rastet? Rastet më të rrezikshme janë futja në vorbulla dhe konsumimi i teplicë i alkoolit nga pushuesi, që mbasi kanë konsumuar alkool dhe nuk e gjejnë këshillat dhe futen direkt dhe bën një problem, pasi duke gëlltitur një pikë të ujit. Shkojnë në mushkëri, fillojnë refleksit vjellave dhe ajo është një nga situatat më problematike. Që më ka ndodhur edhe vetë personalisht për ta nxjerrë një person të tillë. Sa e vështirë ka qenë? Është goxha e vështirë për ta nxjerrë. Por pasi duhet të bësh një dyleftim para se ta sjellësh në brik. Sepse ai nuk bindet që ti ta tërheqësh. Nuk është bindur për të tërhequr dhe nuk dëgjon këshillat. Kur po dy lyftim ka tendencë të shtyrë pranë ka tendencën e kapjes edhe zhytjes sepse aty futet pastaj në lojë instinkti i mbijetesës dhe të mbijetojë unë sigurohet mbijetojë unë pse mos domon që të mbijetojë dhe për dalun brek gjithmonë që kjo është normalisht e gabuar si tentativë shikon në ato momente duke qenë se hyn në instinkti i mbijetesës është normale situata të tilla për pjesën të paktën për pjesën që ne kemi çuna të trajnuar janë të tek pjesë janë trajnuar në maksimum që mos e humbin atë përqendrimin dhe vendimin për ta sjellë në brek, zgjedhin vendimin e duhur për të sjellë personin brek. Kush ndonjë rast që ti e ke ende të freskët memorinë tënde sa i përket një shpëtimi apo një situatë të cilët kanë ndodhur kohët e fundit natë që ke vuajtur në kritikim? Shiko, situata ka pafund sepse thjesht çdo sezon plazhi ndodh një situata kur je punësuar si vërejtues do të ndodhë një situatë, do apo s'do. Nuk është se kam situata specifike, por kjo që me alkoolin ka qenë një nga më të rëndat që kemi pasur. Pas një nga vëllezërit u shpëtua, doli gjallë, nxorëm gjallë, ndërsa tjetri na vdiq nga mbytje nga ushqimi për shkak të konsumimit të teplicës së alkoolit. Se nuk kishte refleksin e nxjerrjes së ushqimit. Edhe shkoi në mushkëri ushqimi. Përgjithsisht sugjerohet domethënë që njerëzit ku shkojnë det mos jenë të mingarkuar. Shikon, ne sugjerojmë biles po ta lexosh është edhe një tabelë ku thotë rregullat e harta dhe te tabela është që duhet të qëndrosh 2 orë mbas ushqimit i shtrirë në pozicion pastaj të futesh në ujë. Po si ndikon? Sepse ndikon në stomak duke çon deri në arrest kardiak edhe vetes. Ka raste të shpeshta që janë të tilla. Thuaj se 60% që futen në të tilla situata me ushqimin dhe kanë probleme. Refleks. Por zemra pastaj varet nga përballimi që ndodh, sepse moshat e reja zakonisht e përballojnë. Por mosha e tretë nuk është se e përballon dhe ndodh ajo fatkeqësia, siç ka ndodhur deri tash edhe në plazhin e Spilles ka ndodhur e fundit që ka qenë po e njëjta gjë, mbas konsumimit të ushqimit dhe kopjes. Po këshilla që mund t'i jepen qytetarëve nëse janë si thua në një rast për shpëtuar një jetë. Atëherë të ndjekin këshillat e vërejtuesit të plazhit, pasi ai është personi i vetëm që që është në atë pozicion pune për të shpëtuar jetën. Zakonisht kanë tendencë që mbledhen të gjithë ose shkojnë të gjithë, është e dur kjo? Jo. Ka shumë se raste kur ndodh një fatkeqësi që shumica mbledhen dhe i ushtrojnë dhe një presion mbi vërejtuesin e plazhit, sidomos kur është i detyruar që të bëjë CPR, ndihmën e parë mjekësore. Por çunat janë të trajnuar në atë formë që domethënë edhe çunat janë afër i vinë tjetër dhe krijojnë një kordon njerëzor që mos kuptohet nga pushuesi se çfarë po bëhet deri në ardhmën e ambulancës. Po disa nga metodat e PCR-it, mund të përmend diçka? Ja shikon, lirimi i rrugëve të frymarrjes është kryesor. Veprimet e para që bëjmë është kontrolli i shenjave i vetdijes, duke tundur, duke e prekur nga qa. Pastaj mbasi i lirim rrugët e frymarrjes, i shikojmë ose ka ikur gjua poshtë ose ka mbetur diçka nga sendi huaj. Edhe ato janë nxjerrim duke kthyer në pozicion anësor me dy gishta ose pozicionin sigurisë e quaj. Pastaj mbahen shenjat e jetës, që janë pulsi, dëgjimi tek veshi dhe faqja jonë te buzët dhe sytë krahërore që sigurohen. Dhe këto janë kryesoret në këtë pjesë, para se të fillojmë CPR-in. Po, teplicat e ujit mund të nxjerrin në breg pa deri në momentin që vjen ambulanca, pra si thua si mund të menaxhohet një rast në mënyrë urgjente derisa dorëzohet tek stafi mjekësor. Shikoj, menaxhimi është çunat veprimin e parë që do bën është që do sjellin personin breg. Mbasi e kanë sjellur breg, merren me pjesën pastaj tjetër. Të pushuesve merren me kontrollin e shenjave të jetës, nëse domethënë është e nevojshme pjesa e CPR-it apo jo derisa të sigurohen. Dhe pastaj komunikojnë direkt me ambulancën për pjesën tjetër, që ambulanca të vijë.
nëse ne kishim një sugjerim për qytetarët, edhe për të ndihmuar juve, por edhe si thua, edhe për t'ju dëgjuar, cilat ishte një fitim? Atëherë, sugjerimi është që mos i bezdisin vetësinë e plazhit në pushtrimin e punës, pasi në ato momente edhe ai ka një situatë që duhet të menaxhoj. Në plazh ne kemi edhe familjarët që janë të afër, por duhet të ruhet qetësia. Dhe të lejohet bëhet puna siç është për të bërë nga njëri profesionist, deri në ardhin e ambulancës. Po se përket fëmijëve, prindërve çfarë sugjeroni diçka? Shikon, çdo është një kusht i domosdoshëm, që çdo prind duhet ta shoqëroj fëmijën në futjen det dhe ndalin, pasi vetësuesi i plazhit ka një sipërfaqe 80 metra. Dhe mund të ketë brenda dhe ka momente që ka shumë pak njerëz siç jemi tash që është mëngjes, por ka një moment kur i ka mbi 200 veta. Dhe shumë e vështirë që të kontrollojë gjithë situatat. Pa, duhet të jetë shoqëruar minimalisht me prind. Një nga prindit është i detyruar të jetë shoqëruar fëmijën. Për sa varion gjithë puna juaj, shtrija gjithë sezonit, pra kur e filloni dhe kur e mbaroni? Si ne fillojmë sezonin që në hapje dhe deri në mbyllje e sezonit. Domethënë nuk është se është data që janë fikse, pasi ka biznese që e vazhdojnë deri në nëntor, deri në përfundim ka që e mbyllin që në shtator. Dhe varet nga plazhet në cilën ndodhen dhe kërkesa. Do të sugjeronit dikujt që është mjaft i mirë në pjesën e notit apo mund të marrë instruksion si punë, pra është e vlerësuar ju nga ana juaj? Po, shikoj si punë momentalisht po vlerësohet në Shqipëri dhe po ka një kërkesë shumë në rritje nga bizneset për këtë pjesë. Okej, okay. Armand. Nuk e di nëse kemi pyetje në studio. Jo, besoj që festimin e gjithë bërë të gjitha llojet. Asnjë asgjë, ndërkohë po dëgjoni me mendje. Ajo që doja të pyesja unë është për ty Armand, paktën me një vëzhgim të shpejtë që mund t'i bësh atje bregut, edhe më kujtua pak kur edhe operatori po bënte atë rrotullimin 360 gradë të kamerave të disa shezlongve që janë të mbyllur atje, dhe merdhe në mëndje këto rastet edhe të publikuara në media që nuk po ka turist në bregdet, janë edhe prej çmimeve janë larguar. Si është situata atje? Sot është dita e martë, është 16 korrik, jemi në muaj pushimi. Vëren diçka pra ndryshe nga sezonet e tjera? Zakonisht pjesa e gjithë Durrësit deri në Kavaj dhe ndoshta edhe poshtë deri pa mbërritur në Vlorë, pjesa e shezlonëve ka një çmim goxha të leverdishëm, nëse mund ta quajmë kështu. Nisin nga 500 lekë deri në maksimumi deri në 1000 lekë. Pra, më pas janë situata që mund të diskutojmë dhe me ekspertët e turizmit për sa i përket gjithë ardhjes apo prurjes së sa i përket turistëve. Në krahasim nuk mund të do të ndoshta do të presim edhe shifrat e publikuara për sa i përket Qeshorit dhe Korrikut, por në pamjet e parë duket një situatë disi e vak, duke qenë se edhe ju përmendët pak më parë që ka nisur tashmë sezoni, pra jemi ndoshta një muaj e gjysmë nga sezoni zyrtar dhe atëherë kur turistët marrin apo pushuesit kanë ato pushimet e tyre dyjavore dhe më tepër. Unë isha pak a shumë në të njëjtën vijë bregdetare në fundjavë dhe në fundjavë kishte jashtëzakonisht shumë pushues, aqsa edhe ishte e vështirë të gjejë një çadër. Ndoshta shqiptarët duke qenë pak te pjesa ekonomike mund të referohen dhe pushimeve 2 apo 3 ditore dhe shumica prej tyre ndoshta nuk kanë sa i përket mundësisë ekonomike për të bërë pushime të gjata. Megjithatë shifrat janë ato të cilat do të na vërtetojnë për të parë se si do të jetë prurja edhe për këtë vit. Megjithatë turizmi duke sigur do të ketë, si thua, turist, do të ketë, mund të afrohen dhe shifrat e 10 apo 14 milion vizitorve, por ajo që referohen dhe vetë ekspertët e turizmit thonë se sa para do të sjellin. Pra janë turistë që do të jenë vetëm kalimtar, do të jenë me, si thua, me pushime ekonomike low cost apo do të jenë ata të cilët do të shpenzojnë dhe do të sjellin të ardha në buxhetin e shtetit. Dakor, mirë Armand, me këto pamje që na vinë nga qyteti Durrësit, nga plazhi atje, falenderojmë shumë edhe festimin që ishte me ty, ishte shumë i dobishëm në këshillat që na dha për të bërë sa më shumë kujdes. Faleminderit. Faleminderit Armand. Okej. Okay. Mirë, tani flasim pak edhe për faktin se si